Publikuan vizatimin e profetit Muhammed, arrestohen katër gazetarë të revistës satirike turke Leman në Turqi. Katër punonjës të revistës satirike turke Leman janë arrestuar pas publikimit të një vizatimi që duket se e shfaq profetin Muhammed, një akt që është e ndaluar sipas ligjeve të Islamit. Ministri i Punëve të Brendshme të Turqisë, Ali Yerlikaya, e dënoi vizatimin duke e quajtur atë të paturpshëm, ndërsa njoftoi se janë arrestuar kryeredaktori, dizajneri grafik, drejtori institucional dhe karikaturisti i revistës. Në një postim në platformën X, revista Leman mohoi se vizatimi ishte një karikaturë e profetit Muhammed, duke theksuar se vepra nuk i referohet profetit Muhammed në asnjë mënyrë. Ky incident ka shkaktuar protesta të mëdha në Stamboll, ku qindra njerëz janë grumbulluar përpara zyrave të revistës. Ministri i Drejtësisë, Yilmaz Tunç, njoftoi se është hapur një hetim për fyerje publike të vlerave fetare. Ai theksoi se karikatura ose çfarëdo forme paraqitjes pamore të profetit tonë, jo vetëm që i dëmton vlerat tona fetare, por gjithashtu e dëmton paqen shoqërore. Ai gjithashtu paralajmëroi se hapat e mëvonshëm ligjorë do të ndërmerren më vonë kundër revistës Leman. Në përgjigje të situatës, ministri Yerlikaya publikoi video që tregojnë arrestimin e katër punonjësve të revistës dhe njoftoi se janë lëshuar urdhër arreste edhe për anëtarë të tjerë të menaxhmentit të saj.